Unë si fëmi, ju më kona i fëmi që unë në mes, kom thonë bobit graj, edhe unë e knejsha. Do të thotë e paske lujt radio nëse qysh i kanë po, thonë. Radi kështu. Me të madhe. Mu më ka ro me ngu ma shumë Noizyn, më të kallzu drejt. Se diqysh, po dhe unë në një farë ermolle, a e kishë bo bam bam, dhe ish dal film. Që më thonë në gjak e kena pak me shonë shqiptarët, kështu që më do këtë i dojna që të kondet. Mendimet për Geto Gjizin, Unikatilin. Po këta janë OGs, këta dush me pas OGs për këta gjithmonë dush me pas respekte, se këta janë dish me thënë frymëzimi i parë. Edhe që ato kanë marrë edhe këta trit aspirim besoj unë. A din? Kështu që për ata gjithmonë shumë respekte për ta, edhe hala janë, do më thonë, sidomos Geto gjithmonë del me këngë të reja, ky S'ka që ka Unikatili pak publiku ma ka, albumin. Po dhe, Unikatili ka pauzu ma shumë, amo këngë të tina gjithmonë jetin halon, a din, diqysh gjithmonë nien, kudo që shkon, se u kon nashta edhe i pari kështu, a din, që ka boni me tamon kështu hip hop kështu tamon, e tani këta tjerët me rrallë, amo shumë respekte për ta edhe i më ka ro me ngu muzikën e tyne edhe tash ti është një muzikë ja dush me dashtë ja jo, amo do do po, do do jo. Amo në përgjithësi, po, shumë Me çfarë respekte për muzike këta e kanë që huq? Na i njoni prej tyne. Po, Ti si një njeri që pe dishe muzikën edhe kishe vesh për Tash ti muzikë. varesh që qa dën për shembull, diku na i pengon një e shoh me shumë, diku na si pengon, diku na ka një herë vjen ai tripi me shoh, apo kupton pëlqen, a qa po di unë, a kupton se na ka herë, që më thonë në gjak e kena pak me shoh në shqiptarët, kështu që më do këtë i dojna që të kam të tyna, ama jo, tash ti në përgjithësi, sa që më ka ra me thonë, a, kjo muzikë ose kjo këngë s'po më pëlqen. Që është tash që jam, kitë më varet tripin që e kam. Në qato që shumë kjerë që jam, më vjen një trip, më pëlqen. Nëse ishe kon artist, edhe ish dasht me bu me njanin prej tyne një këngë, qoftë me Noizyn, qoftë me Unikatilin, qoftë me Geto Gjizin, me cilin e kishe bo, ama veç njanin ish dasht me vendos. Veç njanin për qitë me Po, treva? veç njanin për qitë me treva. Po. Nuk i jet hatri atyne. Jo, e di që si e po. Tash ti mu më ka ro me ngu ma shumë Noizyn, më të kallzu drejt. Se diqysh, është halo, edhe halo shumë i fort në treg, sa, na, na. Nashta me Noizyn, po. Çfarë muzike kishit bo, kështu qa më lënë që kishit mujt me kriju ju të dy Po dhe bashkë? unë në një farë ermolle, a e kishë bo bam bam, dhe ish dal film. Jemi të Ermolit, të gjithë qysh jemi të Ja, me Ermolit. Ermollin e kam, është shumë djalosh, më ka E ro pse shumë herë për me taku. shembull se ke bo me Ermolin një këngë? Ua, jo, mora, ai është tjetër nivel, mos baj gora, amo, po, nuk, pa din ka herë tham vetë vetës, hajde mërë dikur në ta, më bëje një këngë, veç sa për me qitë, me hek, për zemrën, se e ki qef. A ishe bo këngëtar nëse si ishe kon futbollist? Po, mundu që po, po. Për një me? Unë po të kallzoj drejt, unë si fëmi, ju më kona i fëmi që unë në mes, kom thonë bobit graj, edhe unë e knejsha. Do Edhe më thoni derisa të mrrishëm ku do që shkoj, që unë tu knu, do të Wow, do më thotë e paske lujt radio nëse Po, qysh i po, kanë po, thonë. radi kështu. Me të madhe. Ata kanë blenë na në mikrofon Allah Ja. Normal që kur janë nisa se tani më mësishin me knuni, me por 28 nëntora në Norvegji kur u mbledh shumë këtë taj. Bobi kish qef, u do kemi su kongë ta mën për mend, që mi, jo, ku. Sa orë shkojshin tu knu, a, zotër. Po, Kështu që mirë. paske nostalgji po më duket për atë kohë. Po, më ka pëlqyer, më ka të drejtë. Edhe e di që ka hala do kaseta për që të me kohë, e di, dikush garanti ka. Nuk kam qare parë në shtëpi juve, një herë kam ju vizitu, kështu që qare s'kam. Valon, po do më Veç mirë pyet. se vjen. Faleminderit.